tiro na sopa. Sim? Se tiro na sopa, me dá de tiro na sopa. Mir, mir. Ele te sim na massa, me dá se dole de sopa como chum? Besoj se po. Ju sot keni dal me... Me nosën e me nipin. Me të gëzu mimin e që dalin për ditë, po puna që njëzit du në punojnë. Sa do dalesh për ditë? Zdo kesh fuqi ma për të për punu, për spate për tangë. A be? Duke qenë se masat janë... Po masat janë... Ma të letësushme. Ma të letësushme janë ba, po... Kër ministri jo më tha, do japim pak në luftës. Dhe me... Marë ja, nusja, unë jam pa punë. Falemderit. Sa Thank you.